nisur edhe ditën sot jo, nuk e Greta, din. Jo, Greta, jo, ta morëm ne vëmendjen tani, dolëm ne në plan, jemi me Anile në skuter. Po, unë nuk e di se sa e lejushme dhe sa e rrezikshme. Nuk është më vetëm pajtoni një alternativë për të marrë nusen në dasëm. Por ta dishë mund ta marrësh edhe me skuter. Ka po bëjnë gjiro dhe unë po djersitem nga sikleti. Greta? Flori, nuk e disë ekspertu i rrugorës. Do ta pranoje të të merrni në dasëm me skuter? Do ta provosh? Me taka, eja, edhe eja me provoj. Taka. Eja provoje, Greta. Hip nga aty, pra. Eja provoje. Eja provoje, bravo, qovu me shumë delikates. Si ishte kjo cila kam skali? Me ndose njërën kam aty, po, mbaje fort me... këtë. Shtyje, shtyje me këmbën tjetër dhe jepi shumë pak me njërën në gisht. Këto, këto, me shumë pak, ha? Një, dë, tre. Ajde dhe, dhe të qojmë për të emisionit të televizionit tjetër. Shtype, shtype të nërgo nga da. Mërë të kemë të një këmë nërgo. Ja, bra. Letë ullem se nuk po ndihem mirë në këto momente. Edhe me taka po. Edhe duke, edhe nuk dit jap. Dy, eksperti rrugor që po na shë më vuri vizën, që në këto momente. Pse mori ti, absolutisht. Se besoj se kam shkelur disa rregulla. Flori. Yeah. Anila për Lala, si për marse është me ne, mirë më njësë, mirë se vjen. Hera e dytë në fakt që po sot ishte hera e parë që ne bënim një udhëtim të dy së bashku. Është vërtet jemi takuar vetëm dy herë, po i besuam jetën njëri tjetrit në këtë udhëtim me skuter. Ndërko, Islam Biçini, eksperti sigurisë rrugore, është me ne, mirë më njësë. Mirë më njësë, faleminderit për ftesë. Mirë më njësë, Islam. Gens Burimi, gazetari, është me ne gjithashtu në lidhje Skype. Mirë më njësë, Gens. Mirë më njësë. Mirë më njësë. Ta njësim nga Zoti Qibini njëherë, sa regula kemi thyrë në këtë studio, nga këto gjirët që bëm? Po, në ratë parë duhet thënë që kështë njëtë i cilirë që bëmë të të fundit, po 2-3 vjetë e fundit dhe patinat elektrike, duhet të them njerë që patinat, skuter, motorat elektrik, biçkletat, elektrike e një qka inovative, me qarkë elektronik, me rrymë të vazhduar, me bateri, akumulator, onë që përporin bateri me litiu. Ja të rikë karkushme. Po. Një rritë, onë paka shumë se qa për të patinat. Janë motora elektrikë, me që të pojtë, nuk përdorin karburante, tonë dhe janë ekonomike, kanë gabaritet të vogla, tonë përdorin shpë, tonë janë të manovrushme, tonë janë të leta për parkim, dhe nuk tonë ti në ambientin. Qartë. Nuk kanë atë pozitive të patinave. Po, negative? Problemi është se këtu duhet në shumë vëndet të bashkimin e Europian, sidomos Franca, tani ka filluar, ka bërë një referendum përsa i përket të onë përdorimit të tyre, të onë që duhem përdorur apo zduhem përdorur, por deri tani në vëndit tonë nuk të përbëjnë një rrezik. Me gjitha të duhet një kuadër ligjor për mënyrën e qarkullimit të tyre. Në nëshimin e reja të kodit rrugor, u vu që do në miratua që lehet qarkullimin patinave elektrike në rrugë ku kalojnë dhe makinat. Atëherë, Qibini, do qëndrojnë vetëm pak këtu për të kuptuar qëfar është duke ndodhur në Francë. Pra, është Franca ajo që nga ka sjell sot në mëngjes për të bërë një biset të tjil. Parisi, po. Pra, Parisi duket se ka një reagim të fort. Gens, pse është reaguar kaq fort? Pse doli tani në këtë moment ky debat? Sepse për të bërë një lojë fjarësh nga e gjesti me cili filluat ju emisionit, bëtë një kundravatje, i që të dy vetët në një... Në një... E, po tani, jeta pa rreziqe dhe... Ju thash, Genci, ju thash! Jeta pa rreziqe dhe pa... A pak adrenalin? Pa pak adrenalin. Dhe paradoksalisht, vetëm emisionit që ajo, realisht është kundravatje, sepse nuk të japë, ajo pikërisht nuk gjykohesh në Francë. Dhe kështë kjo paradoks, pra, që të shojë... Në Francën romantike nuk gjykoj udhëtimit dyshe me skuter, e? Jo, a ju gjykoj, a ju të nëhet. A, pashin. Por, dretu se emisionet më pas, kur morë një ajo mjetin në dorë, e pak që pati frike me taka do bje nuk tijat. A jo, në Francë jo është. Kjo është paradoksi. Qyve të kjitë tijat, vëse johën, po një bitë që zëti japin e johën. Wow! Nese.
dy veta që pra dy veta që din ti japin nuk lejo. Nuk lejohen dhe një që nuk di ti japi, një person që nuk di ti japi, nuk dënohet. Gjithmonë drejtun, Mrs. Right. Dhe okay, këtu pasaj një... filloj dhe lindi debati. Këtu lindi debati në të vërtetë. Pak më komplikuar. Rrat para njerë duhet për emërtimin, sepse ka shumë emra. Nuk pëtjen emrat shqip, sepse asë njerë nuk i korespondon. Skuter në Francë, të motorit dogull, ti Vespa. Skuter nuk është të midur. Patinat, është të gjeje, patinat me kartë rotat. Pa. Të mjetë kemi gjithër demin trotinet. Nuk e di, trotinet, një nga thimë nga trote, nuk e di, trotinet elektrike. Kjo dhe njëherë, i dalon këtë mjetë, trotinetën, nga skuteri, nga bicikleta, nga patinat. Pra trofinet. Trotuar, trotinet. Pa. Trotinet, qartë. Pra regullat ishën për gjitha këto, që sa po përmende. Po, tani, koncepti dytë. Kujdes, nuk është dënuar me referendum, trotineta elektrike. Është dënuar koncepti i marjes së trotinetës elektrike në shërbim të lirë që pëtë lirë për servisë në rrugë. Pra, kjo e referendum që është i ekstremi të majtë, se për të sot kërëtare e bashkishë është ekstremi majtë, u për kundra tre firmave që kanë tregun e këtyre trotinetave në Paris, që në 31 do ndalohen, i japin me qira, por asë një ligjë nuk e pengon sot të rëtë në Fransë, të këtë mitën e ti, privat ta përdor. D'akord? Ah, qartë. Pra, sot është ndaluar me ligj, le të themi, nga kryetaria e bashkisë, vetëm përdorimi në formë biznesi dhe turizmi. Pra, siç edhe nëse udhton, me që jemi të kjo, pikërisht të kjo temë, dhe pasaj e sqarojmë përsëri. Po, se është përdorim është? Po, pa tjetër. E ullë përdorimin e tyre që duan të. Sa e përdorë nëse udhton jashtë, Anila? Këtë skuterin, si që themi ne, apo trotinetën? Unë të them të drejtë, nuk është se e kam përdorë kur kam qenë jashtë, sepse normalisht preferoj më shumë të ecin në këmbë, duke qenë se ti shkon për turizëm, për të parë gjëra, dhe unë mendoj që kjo është më shumë për të mbaruar punë. Për shembull, unë në Tiranë e përdor për të mbaruar punë, është një mjet që në pjesën e trafikut dhe në përditshmëri, mua më ndihmon që të kursej kohë, për të mos humbur fare kohë në përditshmërinë time. Por edhe mund të përdoret, sepse unë kam parë që jashtë e përdorin shumë, madje janë me aplikacione që bëjt pagesa online. Si dikur ka qërë sistemi atyre bicikletave që i patëm ne në Tiranë. Për ca ko. Që janë edhe jashta, po për momentin këtu nuk janë më. Por ati janë, jashta ka plot të tila, sepse normalisht mund të lëvizësh në grupë ose kështu, por unë personalisht preferoj që mos ta përdor kur jam jashtë. Një tjetër element, po lexoni me dhe lajmet të ndryshme që vinin nga Franca dhe thuaj që një nga arsyet kryesore është që ata të cilët kanë një skuter, bëjnë këtë që futan mes për mes makinave. Pra, bëjnë manovra. Waving, manovra. Këto manovra të them të drejtën për persona që e përdorin për punë, si që përdorin unë për të kursyer kohë, nuk e mendojnë këtë pjesën që të bëjnë këto manovrat. Është mjaftu shumë adrenalin të esë drejtë, nuk ka nevojë për farë për manovra. Mendoj që këto manovrat janë më shumë nga një mosh që është pak më e re dhe normalisht të manovrat i ka pak më qef. Po jo nga një mosh pak më e madhe që me të vërtet e përdor për punë dhe për të kursyer kohën. Po shpejtësia sa e rritima të butonit, se aty thjesht është një buton të cilin mban dorën, pra vendos duart që rritet. Shpejtësia skuteri që unë kam është me shpejtësin që ta përdorësh për tetur në këmbë thjesht për ta mbajtur, 20 km në orë dhe maksimumi 25 km në orë. Unë mendoj që e arsyeshme deri aty duhet të jetë shpejtësia. 25 km në orë, okej. Këto që kanë shpejtësinë më të lartë, mendoj pastaj që janë thjesht, më thonë za, konkurrencë e shpejtësisë dhe një rrezik për jetën them të drejtën. Pra janë rrezikshme. Sepse rinia sot, duke qenë se adrenalinën e ka, më thonë za, primare, mendoj që shpejtësia më lartë pastaj është me të vërtet rrezikshme. Edhe një pikë tjetër në Paris, edhe diskutojmë pastaj edhe me Gjencin edhe me ekspertin rrugor dhe Qibini, që duhet të veshësh një veshje që është e dukshme, sidomos në rast se qarkullon natën, pra nga këto të ndritshmet që kanë jeshilet, verda, jelek. Skuteri në fakt veti ka dritat dhe po ta vesh re për shkak kur frenon, kur jep shpejtësinë në fund të skuterit,
ka një dritë mbrapa të kuqe, gjithmonë të vogël. E po, ajo ta vret syrin, është njësoj si tek bicikleta që është një vi mbrapa e kuqe dhe ajo ta vret syrin dhe dikush është me makinë sepse normalisht ti jesh edhe në makinë duhet të jesh shumë i kujdesshëm. Kështu që patjetër është edhe pjesa që është dritë e vogël, por është një sinjal për të thënë bëj kujdes. Mendoj që do ishte më mirë që darkave të kishit dhe një vjelek, ju që përdorni skuter, që edhe kur të bëhen këto manovrat, në rase, urojmë që mos të bëhen, të jeni të dukshëm. Po mirë do ishte dhe mirë do ishte në fakt kryesore që të gjithë përdornin dhe helmet. Bravo, helmetën. Unë personalisht nuk është e përdor, por duhet ta përdorim, them të drejtën. Po pse nuk e përdor? Tani këtu ndalemi pak me ekspertin rrugor. Pse se përdor që para se po. Që t'ia kalojmë fjalën. Po, unë personalisht tash e përdor vetëm për punë, nuk i mendoj fare këto pjesët e adrenalinës ekstra. Aha. Dhe duke qenë se në Tiranë fatmirësisht janë vendosur edhe kursit e bicikletave dhe është bërë pak më e thjeshtë. Dhe duke qenë se unë kam një shpeci shumë minimale, si thuash, dhe kam vetëm për punë. Pa je kujdesshme. E kam parë që nuk më nevojite, kam parë që jam e kujdesshme deri në pikën që duhet dhe nuk e kam vendosur. Nëse një moment të dy do shikoj që ka rrezik shpëri, patjetër që edhe unë do jem një nga ato që ta vendos. Përgjigje pak a shumë e një shoferi i cili ka kaluar disa vite eksperiencë, ka fituar sigurinë. Sa i përket do mënyrën se si do të qarkullohet në rrugë, këto përbëjnë një problem për qarkullimin rrugor. Pse? Në ratë të parë do kur qarkullohet shumë drejtues me patina ose motora elektrik, qarkullojnë kundra sensit të lëvizjes. Vërtet është miratuar tani kohët e fundit dohen që të qarkullojnë ku kalojnë makinat, po problemi është që duhen parashikuar dhe mënyra se si duhet të ecin në rrugë. Duhet të mbajnë kraunë e djatë, duhet të qarkullojnë atje kur ka mundësi, për shumë që ka pisa bicikletash, duhet të qarkullojnë në pisa bicikletave, për shumë në rrugën Jeanne d'Arc. Rrugën Jeanne d'Arc donë që e ke mundësim për të qarkulluar edhe me patina. Gjithashtu duhet përsaktuar edhe rrugët, se ku duhet të qarkullojnë. Për shumë në rrugët interurbane, kryesore, ose në autostrada duhet jetë ndaluar. Gjithashtu duhet përsaktuar me dispozita ligjore edhe mosha, se kush duhet i drejtoj këto lloj mjetesh. Se ato qarkullojnë, donë ka një shpesi nga 20 dhe 27 km në orë. Gjithashtu kjoj duhet jetë duhet jetë të regjistruar, të certifikuar, të kenë një numër të stampuar, gjithashtu dhe gjithse përbëjnë një borim reziku, duhet të kenë të siguruar, të kenë të pëllë, një siguracion. Edhe moshat përsaktohet moshat se cilët duhet drejtojnë këto lojë mjetesh. Pra, thua që ne nuk e kemi të reguluar me ligjë, skuterin. Nuk e kemi reguluar ende. Akoma ende nuk është rregulluar, do është miratuar dispozita që lejohet qarkullim patinave elektrike në rrugë ku kalojnë makinat, por duhet e një rregullore, do më se cilat duhet përsaktuar mosha, duhet përsaktuar fuqia që kanë këto bateri, do më për shpesin e lejuar në qytet, gjithashtu dhe mënyrën e lëvizjes, për shumë duhet lëvizin në korsit e makinave, ku lëvizin makinat, apo atje ku ka mundësi për shumë duhet lëvizin dhe të korsit e bicikletave. Dohet përsaktuar mosha të ketë dispozita ligjore me qëllim që të disiplinohet mënyra e lëvizjes në qytet. Po në rast se ka një aksident nga skuteri, ka ndonjë ligj, ndonjë mënyrë rregullator, diçka që është rregullator në këtë lloj situate? Ka për shumë tani, vetëm gjë për shumë këto duhet të mbajnë pavarësisht se do të kenë jelek fosforishen, se thon mjetet me dy rrota duhet të kenë kask mbrojtëse, duhet të kesh dhe jelek fosforishen. Është me gjob? Administrative. Drejtuesve, është nga 1.000 deri në 3.000 lek. Por, problemi është, do të kesh të regjistruar ato lloj mjetesh. Duhet jetë ketë një numër të stampuar, të ketë mendoj, duhet ketë siguracion se bëm vakit që djenë të përfshie në një aksident, më përplasje vetëm me mjetet me autovetura ose me mjetet tonazhit të lartë ose mund të drejtë gjatë ecjes tyre mund të godasë një fëmijë, mund të kenë probleme domthonë për jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Patjetër që këto duhet jenë të regjistruara, mendoj ne si ekspert. Është e detyrueshme apo ju e rekomandoni këtë gjë? Jenë të evidentuara.
Nuk e di a më dëgjuat. Këto janë rekomandime që ju ja jepni atyre që kanë një skuter apo janë gjëra të rregulluara nga ligji? Pra që ti gjobitesh në rast se nuk e bën një gjë të tillë apo duhet ta kesh një gjë të tillë? Po sorish. Edhe kaskët mbrojtëse, kjo është me ligj, me dispozitat e fundit që vendos, që mjetet me dy rrota duhet kenë këto patjetër. Të kenë kaskë mbrojtëse dhe jelek fosforishe gjatë natës. Okay. Qilo, është interesante, është interesante, mundet madje që pas pak bëjmë edhe një bisedë mes Anilës edhe jush, ndoshta për ta diskutuar, e drejt apo pak e pa drejt, një përdorues, po edhe ndërkohë një ekspert rrugor. Gens, sa aksidente flitet në Paris që bëhen vetëm për shkak të këtyre skuterave? Do t'i jetë ato, po doja pastaj. Ndjes. Zoti Qibini, sa të mbarojmë një, sa të na jap një informacion Gencin lidhje me këtë. Po. Informacioni pastaj mbrapa në stacionin pastaj po komunikoj pak me synizatin tim, me ekspertin. Po. Një lirë kudo. Okej. Është argumenti falso që përdor nga krye bashkiak. Kujtoni se në Paris ishte një problem politik dhe jo fare. Ajo thjesht ajo zonjë. Problemi kryesor cili është? Problemi kryesor është që këto mitë funksionojnë, duhet që Parisi, që bashkia të investojë. Duhet të krijosh korsi të veçanta. E, ja para. Problemi ishte se pak një plerat në Paris që përna vindin majtë fytit, imaginoni përveç plerave, keni edhe plera për ashtu, keni momente, vëndën Paris, ku trotineta, skuter që thonë ju, lihet nga që është në përdorim të lirë, lihet si lopa, më falë përqenë bajgën. Imaginoni, do në bëjnë një loj anarkie, dhe ta e bërja jo zonjë referendumin, se përte ishte problemi saj egoist, nuk do të vite më tepër mjetë bugjetore për të reguluar të dhe, nëzori këtë problem. Tani, për aksidentet. Ka patur në 2019, sepse në 2018 e filloj kjo në Francë, kjo lëvizje, dhe është shumë moderne. Do dini që Parisi është atë qyteti që përdorë më shumë këtë mjetë në gjithë Evropën. Keni një mesatare të përdorimi të një skuteri elektrik 3.5 herë në ditë në Paris, kundrejt 1.5 herë në pjesët e Evropës. Pashtu në Paris, sot janë 500.000 vete që përdorim. 500.000 vete që përdorin skuter? Janë 15.000, vetëm nga këto që janë me qira, janë 15.000 skutera me qira në Paris. Janë shifra gigante. Dhe detyrimisht kjo ka quar në rritin e numrit aksidenteve. Ka patur 10 të vdekur në 2019, në gjithë Francën, ka sot 30 të vdekur, pa tre fish. Paris i numëron pa ka shumë rreth 450 aksidente. Falj, 30 të vdekje vetëm në Paris. Vetëm në Paris. Ideja saj ishte pikërisht të bënte këtë referendum, sepse kishte fare qartë që donte ta ndalonte. Jo përdorimin, sepse është antiqytuese, por dhe njëherë biznesin. Dhe që bënë, bënë një referendum e bënë në katinimi, do bënë në mënyrë kështu të shpejt, blitz, është palë në 15 tenar, nuk e bënë referendumin me vot elektronike, në i kohë që sot rinia voton, e bënë në mënyrë tradicionale, kështu që vetëm 8% të njerëzve në Paris votuan, s'pati asnjë lloj fushate, dhe votuan ata që janë të një moshe më të lartë, 60-70 vjeç, që pikërisht ju kanë më të humbur se ato. Që mendojnë që ky referendum nuk është dash gjithë përfshirës në një farë forme. U bë kastile. Okay. Tani për të polemikuar me ekspertin. Pa. Problemi është se po të bësh ligje për këto skuter elektrik, nga ana kushtuese, në rregull, nuk duhet të diskriminosh. Përse njëti ligj kufizues vleka për skuter elektrik, dhe ti një ligj kufizues nuk do vleka për biçikletën. Edhe biçikleta po ashtu ecën me 25 në orë, edhe biçikleta po ashtu është elektrike, e të shpejt, kush dallimi? Dhe kjo është, duhet të jetë ekuilibri. Jemi pak i mbrojtur. Interesante, po. Interesante. Ja ti marrim një përgjigje e Islamit. Po. Po jap një shembull. Shembulli, si themi shqipneve, i kaskës, i helmeta, kaska. Ja, sa ta përfundoi Genci, sa ta përfundoi Genci edhe dhe. Helmeta ose kaska, po. Kaskën ti nuk mund ta bësh me ligj. Jam plotësisht dakord që duhet të zbën një kask për skuterin elektrik, sepse të mbron jetën. Po. Po ta sfutot në ligj, si po futi ligjin atë skuterin ligj me kask,
atëherë i njëti ligj duhet vlej edhe për biçikletën. Po ti vësh ti francezit ti ligj që kushdo që i merr një biçikletë baj kasm do bëhet revolucion. Të duhen forca policore të jashtëzakonshme sepse s'mund të bësh çdo një person që bën biçikletë dhe kasm. Pra janë gjëra që duhet të ekuilibri. Atëherë është gjetur një lloj, si thua, konsensusi për tre gjëra. E para, për skuterin elektrik duhet të zbën të rritet mosha e përdorimit. Okej. Okay. Po. Që mos jemi rase si ajo që pa fare kamera live. Do nga 12 vjeç të kaloj 14 ose në 16 vjeç. Paricia e bëri do të bëhet një ligj kombëtar. Po. E dyta, duhet të vihet skuter elektrik, ajo, si themi neve, matrikula, do të thënë targa. Po. Të ketë një targë. Jo, dhe pashtu që dhe po u braktis, u kanë gjetur shumë të tilla që i hedhin në sen. I hedhin në sen, në rrëtë, që e merë me qera, e hedhin në sen. Dhe treta... Qëfar thua, marin skuterin dhe e hedhin në sen, e hedhin në lumë, është si ta marin skuterin dhe ta hedhin lang, tuk e në? Exact. Dhe treta... Po lana është më e cekë atë rajës. Të imponohet me liqë, marja, e disa orë dhe formacion, për trenim, për të mësuar si t'i japësh. Pra, për këto tre gjëra... Dhe të tregosh që ti e ke marrë këtë certifikimin. Pra, ti e ke bërë këtë trajnimin. Po. Exact. Oke. Tani, kalojmë me Qibinin. Të zotë Qibini. Qa këtë dalimin visë biçkletave dhe përpërën skuter, o të rrasë për për një rezik, ka një punim të dy ku për të shtuar për krasim e biçkletat, se nuk mund të krasosh shpesin e biçkletave me shpesin e motora elektrik. Pa tjetër do me ligj, do me dispozita që janë miratuar, tani duhet pa tjetër që të kënë do në kasë mbrojse dhe do në jelek fosforishen për të qarkullua, për të qënë më të sigur në rrugë. Por natën, fatë. Nuk përbëm problem, pikërish këtë kjo du mund të vjetë në ko, do në që shiku shmëria nuk është e mjaftushme, dhe sidomos natën, dhe problemi kur kemi do në që qarkullojnë në... Në një segment rrugor ku fluksi i lëvizjes është i madh. Po, zoti Qibini, a shihni të drejtë që kjo gjë të bëhet me skuterin dhe jo me biçikletën, se kjo është pyetja që ngriti dhe Genci. Që pse nuk zhbohet dhe në biçikletë kjo gjë? Po, i jap më shpejt, më dëgjoni, unë jam përdorues çdo ditë i biçikletës elektrike. Ju them me bindje, eci më shpejt me biçikletë elektrike, shkoj ditën e 30 orë sa me një skuter elektrik. Pra ku dallimi? Si jam dakord. Okej. Okay. Është e njëjta gjë. Anila, me që Anila kërkon të ndërhy pak, se duhet që ti japim edhe. Atëherë, unë mendoj që skuteri dhe bicikleta deri diku pak a shumë kanë të njëjtën shpejtësi. Madje më rastis shumë herë që unë jam me 25 km në orë dhe ai tjetri fletëror me bicikletë kështu, flash fare. Okej. Okay. Dhe është më shpejt se sa unë që jam me një skuter elektrik. Por motori elektrik është diçka tjetër komplet që nuk ka të bëjë mendoj unë me skuterin. Motori elektrik është në thonjë si diçka motor normal, thjesht është elektrik dhe normalisht e ka shpejtësinë shumë herë më të madhe. E zënë se bëhet me targ skuteri. Do t'ja bësh targë? Po. Po. Po mirë, ti ndihesh më pak e mbrojtur me skuter sesa me biçikletë për faktin që s'ke asgjë ose unë personalisht nuk e ke një lartësi siç e ka rrota biçikletës që e kam përdorur në të dyja rastet për punë. Unë e kam një soj. Por edhe rikuria është... Thjesht është më rehat ndoshta kjo. Me patinat, dhe elektrike, me skutre të qëllet. Kjo për shkak të shpejtësisë dhe energjisë që ato mbartin. Dhe përbëjmë burim rreziku. Pra ndaj duhet pa tjetër, duhet një kuadër ligjor, si që thashtë në fillim, duhet një inventar i këtyre mjetëve, registrimi mjetëve, të ketë një numër të stampuar dhe të jenë të siguruara dhe të përcaktuar dhe mosha. Që këto lloj mjetësh duhet të ketë mbi 12 vjeç, domthonë me qëllim që të bëhet një kurs, domthonë të ketë një certifikat për kualifikimin e tyre, me qëllim që të dinë parimet bazë dhe normat e mënyrën e sjelljes në rrugë. Lëvizje. Zoti Qibini edhe diçka. Është diskutuar shpesh duke qenë se skuteri ka edhe rrota shumë të vogla, të ulta, në rast se rruga mund të ketë një grop, një gur pak më të madh, personi në fjalë mund të rrëzohet. A pra kemi një infrastrukturë me aksidentesh nëse rruga është e pashtruar edhe ka probleme ose ka nuk ka nivelim. A kemi në këtë infrastrukturë që ruan sigurinë atyre që janë me skuter në rrugë? Po aktualisht, kështu mund të skuterit
Ne nuk kemi të përhapur në shumë qytete. Pa. Do më përveç Tiranës, e cila ka një numër të konsiderueshëm të përdorësve të rrugës që përdorin skuter, dhe kjo është një tendencë pozitive. Se e tham atë, do më përveç anëve ekonomike që nuk përdore karburant, nga baritë të vogla për parkim, për kohën që përdorësve rrugës do më kursejnë kohën duke përdorë të lloj mjetesh, dhe për ndotje në ambientit. Nuk përbëjmë problem sot në qytetet e Tiranës, një tendencë pozitive, që e cila duhet lejuar, por problemi është tek kuadri ligjor, donë që duhet pa tjetër... Qimini, këtu për shëmbull doja të nërëja, ndjes, këtu doja të... Po, ndjes, po këtu doja të nërëj vetëm pak, se doja që ta bisedonim dhe pak më përpara, po vazhdoj biseda edhe nuk doja që t'ju ndërprisja. Në fakt, Gzim Hoxha, që gjithashtu her pasere është i ftuar në programin ton, në një ndër temat e tila, duke diskutuar tha se si burim aksidentesh, skuterat janë më të shumëtët dhe kërkoj që të ndaloheshin kategorikisht. Ndërkoj që ju jeni më dashamirës, pra nuk jeni kaq kategorik ndaj skuterit. A kemi ne sot, flasim ne sot për shifra aksidentesh që sjell skuteri, dhe ndërkohë nga ana tjetër ju më shumë jeni që të rregullohet apo të ndalohet? Unë jam me qëllim që këto të lejohen, për arsye se i shërben qytetarëve, dhe i shërben shumë përdoruesve të mjeteve, është një tendencë inovative, do në shikojnë diçka të re, pozitive, për të qarkulluar, se ai nuk mund të përdori një automjet, jo vetëm nga në ekonomike, por problemi dhe të ndotja dhe të mënyra e parkimit, edhe të koha që qytetarët kanë dispozicion për të realizuar, do në një punë të saktuar për të shkuar ose për të ardhur në punë ose në qytete studente, që shumë studente përdorin këto skuterët. Okay. Nga qendra ku ata banojnë deri tek shkollat e institucionet e tyre. Unë e shikoj diçka pozitive, e shikoj tani problemin e rregullimit të ligjor, duhet patjetër të përmjet institucioneve, sidomos policisë rrugore, Drejtorisë përgjithshme të transporteve dhe Ministrisë Arsimeve dhe Bashkisë, me qëllim që të rregullojnë kuadrin ligjor për të rregulluar mënyrën dhe për të njohur domosdoshmë parimet bazë të sigurisë rrugore, me qëllim që të ndikojnë sa më shumë për parandalimin e aksidenteve rrugore. Qartë. Megjithatë, ju thatë që ka një rregullim tashmë pak ligjor, anëtarët aty të kanë gjobitur ndonjëherë? Jo. Asnjëherë. 10.000 lekë deri në 30.000 lekë të vjetra. Po, të kanë ndaluar në njëherë policia? Jo. Mua s'më kanë ndaluar as në makinë, jam një person i rregull. Person i rregull. Po, ke dëgjuar dikë që e kanë ndaluar me skuter? Të drejtën, jo, nuk kam dëgjuar. Jo. Pritshmëria që të ndalohet, siç e thash në fillim fare, ishte që të rinjtë që bëjnë ato manovrat, waves. A ka predispozit që të të ndaloj policia? Jam kurios, nëse ti e me skuter. Mua personalisht, jo. Jo, klasën përgjësi, nëse e një përdëruesi skuterit, të ndalon policia, ka predispozit, apo sa të vi policia deri të këtë, nëse ndalon policia një person me skuter, me ndoj që të të ndaloj dhe një person me biciklet. Sepse janë të rrallë persona që kanë një skuter që kanë shpejtësinë më të lartë, janë persona që kanë normalisht një ekonomi pak më të lartë, sepse ato janë të kushtueshë. Kështu që persona që duan thjesht të mbarojnë punë dhe të heqin pjesën e trafikut në Tiranë, janë persona që marrin një skuter të thjeshtë si unë, edhe edhe përgjithsisht janë korrekt. Dhe shpejtësia e biçikletës pak a shumë me skuterin është e njëjtë. Nëse ne thonë se gabojmë me skuterin, mund të gabojmë dhe me biçikletë, duhet të jetë besoj e njëjtë e njëtrajtshme, sepse dalin ato pastaj që thon, pse ti atë jo dhe mua po, sepse është pak a shumë e njëjta gjë, mendoj unë. Mirë, edhe Genci tregoi që e përdor si biçikletën, edhe pak më duket edhe skuterin, kështu që jo, vetëm për ta mbyllur me Gencin, Genc, çfarë pritet tani në Paris pas këtij referendumi? Po shkurt, lutem, se duhet ta mbyllim, nga që kemi arritur limita. Pyetja se dëgjova, më falni. Jo, çfarë pritet tani, them, në Paris pas këtij referendumi? Ja thjesht kontrata aktuale, sepse në Paris keni tre operatorë biznesi, cili ka kontratën deri në 31 gusht. Po. Janë 800 punonjës që do dalin të punë. Okay. Dhe në instator nuk do gjejmë në këto marje të tuash me qira rrugët Parisit, por që do vazhdoj gjithmonë të përdorim skuter elektrik, sepse është liria ime personale. Okay. Por, edhe këtë na hisi kuriozitet, policia të ndalon me skuter në Paris? Këtë mund kapi, po është e vështirë dhe njëti, shkon shpet
shkon ndalo tani kur je dy veta. Dy veta është vërtet shumë e rrezikshëm sepse kemi pasur një aksident shumë të rënd para sa kohësh, të dy ditë. Dhe një, është problem në Shqipëri, nuk është vetëm problem ligjor, është problem disipline. Unë shoh në Tiranë që ata që ngajnë ato mjetet veturat nuk janë disiplinuar. Janë ata rreziku më i madh. Okej. Kur ta ikni në Tiranë që edhe ta patë semafor, duhet ndjeote të ndalosh makinën ku ke një kalim këmbësorësh, siç kemi në Francë, atëherë po keni një revolucion të madh mendor. Okej. Okay. E presim. Do shohim se çfarë do ndodh Gens. Këtë revolucion. Do shohim. Faleminderit dhe keni kujdes. Faleminderit, faleminderit shumë. Faleminderit gjithashtu Zotin Qibini që ishte me ne, faleminderit Anila që je me ne.